Tregu i gjësë gjallë në Milot të Kurbinit nuk do të jeti hapur këtë të diel. Vendimi është marrë nga drejtori bujqësis në Lezhë Ndoc Leshi, si pas të cilit, kjo masë vjen si një nevoj për të shmangur për hapin e sëmundjes, dermatoza nodulare e gjedhit, e pranishme tashmë në vendin ton. Si pas drejtori të bujqësis, do të pengohet hyrja e kafshëve në këtë treg. Nese do tjetë tregu i mbyllur. Ne si drejtori bujqësie, në një bashkëpunim të shkëlqyrë me strukturët e pushtetit vendore të tre bashkive, dhe me veterinarët AKUs, ne do jemi në 5 pikat kryesore, arterit kryesore hyrëse në tregun e Milotit, në mënyrë që tregut mos funksionojë, pra të kthehem. Ajo çfarë unë do të bëj apel sot, apel 3 të veçantë është që, sidomos për zonat e larta, duke pas parasysh kostot e lëvizjes kafshëve, të kostot e lëvizjes së tregtarëve blerës apo shitës, të mos drejton drejt tregut sepse tregut do të jetë i bllokuar nëse në pikat hyrëse të tij. Kreu i bujqësisë në Lezhë ka bërë të ditur se fermerët dhe transportuesit nuk duhet të lëvizin pa autorizime, të cilat i lëshon vetëm drejtoria e bujqësisë. Sipas tij, ata që do të guxojnë të ndërmarrin veprime për të hyrë në pazarin e gjësë gjallë në Milot, mund të përballen edhe me penalitete.